Çfarë përshtypjesh ke për të madhen Vaçe Zela? Superlative. E pazëvendësueshme. Mirel Matje. Kam pasur edhe kujtim prej saj, që e kam thënë dhe në intervistë tjetër me këngën Mesnatë, që ajo gjithmonë këngët fituese i këndonte vetë, se kanë qenë disa vite me dy variante, pastaj më vonë ishte një variant. Edhe kemi pasur këngën Mesnatë bashkë. Unë shkova në dhomë për t'u zhveshur, kur më thërrasin, hajde, hajde, tha Vaçja, tha, jo, tha, do ta këndosh ti çmimin, tha. Se... Vlerëson me çmim edhe në skenë duhet të dilje. Po, duhet dilte Vaçja, siç dilte gjithmonë ajo kur fitonte çmim të parë, këngë e saj, Edhe te kjo kënga Mesnatë që e kishim bashkë, jo tha, do ta këndosh ti çmimin. Kaq e çfarë është artiste dhe janë.